Një konflikt në familje ka ndodhur te komuniteti afgan i strehuar në Shëngjin. Sipas të dhënave, baba i ka dhunuar vajzën e tij të mitur. Ngjarja ka ndodhur mbrëmjen e seancës në hotelin ku janë të akomoduar afganët në vijën e parë të bregdetit të Shëngjinit. Në lidhje me rastin, ka ndërhyrë menjëherë policia, të cilët kanë shoqëruar në komisariat babain së bashku me vajzën e tij. Ndaj dhunuesit është ngritur akuza dhunës në familje, ndërkohë vajza e tij e mitur është pajisur menjëherë me urdhër mbrojtje. Materialet hetimore janë referuar prokurorisë rrethi gjyqësor Lezhë dhe po punohet për sqarimin e rrethana dhe motiveve të ngjarjes. Në Shëngjin vijojnë të qëndrojnë prej gati 2 vitesh një numër i konsiderueshëm afganësh, të cilët i larguan nga vendi i tyre pas pushtimit nga talebanët. Ky nuk është rasti i parë që ky komunitet bëhet pjesë e ngjarjeve të ndryshme, ku është dashur ndërhyrja e policisë.